E pora Albin Kurti ka qenë gara nacionale, në gare lokale. Ketë posterat e në konë me Albin Kurtin. Po e thashë, ka nuk për që ata, se ka ndash me imitu. Ja. Po ta që kemi originalin në nacionale, s'po ti qash, që t'ja bërë. Qash, edhe na e në konë originalin edhe atër dhe tash do t'im originalin. Po veç edhe originalin që... Debra, po... Mes originalit t'juj edhe originalit Albin Kurtit ka fitu për parim Roma. Veç që të du me thuna, pëtën? Mes që t'u në originalive. Po unë e kom problem tash qëfse gjithmonë ndërjuni në... Unë e për ju ndëgjoj kogja me vëmendje. Edhe po mundona me qenë ndëgju sa aktive ju me ju ndërprej. Dhe pra po këthejem të kjo. Zëti Kurti ka morë rëll primar në zjedhë lokali. Si në Prishtinë, si në Prizren, si në Mitrovicë, edhe pse në Mitrovicë pak i dilke nga dora situata, duke pas një që e ka qujtaj një analfabet funksional. Akademik mëre ka qujtë? A, po, a, mirë, juron men. Edhe... Na, edhe na e në dëgjusë aktim. Edhe një gjoj e tjilë. E dyta, sa i përket koordinimit brendë që menoj që këtën hipoteza ngritëna... Në përgjësina e mbirafshe spekulative. E po mirë dhe tash le mund si në nënkrytor t'jap... Po t'lutëm. Ti s'qarëm. A do rikëthejet Fatmir Limaj në dëkra? Nuk ka pas, si që kemi thënë plët herë, nuk ka pas asë një tentim nga asë kush me imponu zëtë Limaj në PTK. A ka nevoj PTK për Limaj? Me imponu. Asë ka pas nevoj, asë të diskutu. Dhe nësa ajë është vetë ofru? A ka nevoj? Asë nuk ka vetë ofru zëtë Limaj. A ka nevoj Limaj? A ka nevoj PTK për Limaj? Nuk ka bon ajë tentim në kështu për mu. Jo, Mario, këto ka ndodh, këto ka ndodh në kuptimin e... Këtu qarshia flet, jo qarshia si struktur arkitektonike, po si vendësishtë. E para, e dyta... Morë, është të rëndësishme me dita ka nevoj PDK-ja për Fatmir Limaj. Po sëpër me rëndësi nuk o diskutu për Zotin Limaj, do mon asë në mbledhe për... Nuk mujën e me dalon... A i shkon vlerë shtu me për PDK-në Fatmir Limaj? Prap... Së po di ku për... Qka o pytja ju të? A vlerë shtu me Zotin Limaj? Zotin Limaj ka qenë PDK. A është... Po... Vlerë ta... Po tash mos mi bën 109 pytja edhe pse ptaja përgjigje. A vetë cëlla pytja? Po... Ti edhe ma jep fjore edhe së dërë. 2.000 bune, o tuar dhe o vlerë, a ne këni... Po, veç përgjigjmo. Veç për cakto. Ti veç përgjigjmo e mandeju në ti bëjt dënëm pytje. Tash, unë e mendoj që Zotë Limaj ka qenë një vlerë e jashtë zakonshme në PTK, në ku nëso ka qenë. Kjo mendoj që e jep një përgjigje që PTK ja sëd është në një ka lypë vot me atë parti, ka evolu për të këja, nga kua kur ka qenë Zotë Limaj, dhe mendoj që sët në përket neve, gjithve, që të kryojmë një ofertë në për të armë. Në qëse në atë ofertë, ka me vendosë, diko të këna unë bështetë. Ajo, ma ndek, ka me kërku, me qenë pjesë një ofertës tonë. Atë debat këna me këty në organet partisë. Nuk i takon asuranit me thonë vetë, po ju, sepse më fundë fundë i takon një organit partisë me vendosë. Mendoj që këtu mbyllët.